Përshëndetje nga Sofra Shqiptare. Sot shikues të Sofrës Shqiptare do ndoj me ju një gjell shumë të pëlqyer nga të gjithë. Do përgatis fasol me mish të thatë në tepsin, cili bëhet shumë i sheshëm. Besoj se kam ju pëlqyer receta kur ta shihni video në vazhdim. Në një tenxhere hedhim 350 gram fasol të pastruar mirë dhe të larë. Ju mund të shtoni fasol për atë sa persona gatuani, fasol, fasule, grosh, borëce, në çfarë emri njihet tek vendi ku jetoni. E hedhim në tenxhere, shtojmë ujë, derisa të mbrohet niveli i fasulës. Dhe zim zjarrin dhe në temperaturë mesatare fasulit ja japim një val. Fasuli e ka marrë një val, atëherë e largojmë tenxherën nga shporeti dhe ja largojmë ujin e parë fasulit. Fasulit ja kemi largu ujin e parë, atëherë shtojmë ujë tjetër. Ja shtojmë një qepë të madhe, të cilën e kam coptuar në copsa jo shumë time. Dhe i shtoj mish të thatë, mish mund të shtoni si pas dëshirës. Tenxherës ja vendosi kapakun dhe lëng kështu një vrijë që t'i kaloje avli gjatë zirës dhe i zi zjarin dhe në temperaturë të orë dhe e zi pasullit për 2 orë, 2 orë e gjysmë dhe gjatë zirës gjofë se ka nevoj dhe i shtoj ujë. Pasulli është zier mjaftushë, tash vetëm se do ja hedhim veget ose kret, veget më mirë do jetë sepse janë melmezat për zime. Tu kam dikon një lukë gjele me veget, shtoj dhe e përzi masën. Mund të shtoni veget apo krep si pas dëshirës, du e provoni. Dhe fasulin e largoj nga zjarri. Peshe ma një tigan. Dhe në tigan hedhi një lukë gjele me gjallë, shtoj dhe pak vaj, likon rrëth 30 ml, dhe e lëng kështu në temperaturë të mesme që të shkrihet gjallëpi, duke e përzirë që të bëhet bashkë me vajin. Gjallëpi është shkrijer plotësisht, e kam përzier me vojnë kështu vazhdimisht, ta që jashtoj një lukë gjele me biber të koq, dhe vetëm e përzi kështu për disa sekunda masën, ta të filluje që të vluje biberi koq me gjallëpin dhe vojnë, dhe së ishë mjaftushëm, dhe masën e largujmë nga zjarri. Dhe masën me biber të kuq e hedhim tek pasuli në tenxhere. Dhe e përzi mirë. Marim një tepsi ose një tavë dheu, varet se si e doni, dhe e kalojmë kështu pasulin në tepsi që ta rreshkovim. Kështu garushte, shtojmë në tepsi.
dhe pas ullin e fusim në furrë të nxehtë që të rrëshkohet për 10 ose 15 minuta. Fasulin e kam largu nga furra, ka një aromë jashtëzakonisht të mirë, e lojnë pak të tohet dhe është gati për konsument. Besoj si u ka pëlqy më u tradoshura mënyra se si përgades unë pasol me mish të thot, i reshku në tepsi, gjithë jo që e përgades në këtë mënyrë ju bëft mirë, mirë veqin nga sopra shqiptare, deri në recetën e rrahtë.